Tronditet sërish Durrësi, lëkundje lehtë Tërmeti, ndihet edhe në Tiranë. Mësohet se fuqia e lëkundjeve ishte 3.1 balë shkallës Richter dhe intensitet makrosizmik 3 balë të shkallës Mercalli. Shërbimi Europian Sizmik informon se lëkundja u regjistrua në orën 15:37 minuta dhe kishte thellësi vetëm 2 kilometra. Epiqendra e tërmetit ishte në detin Adriatik, 28 km larg qytetit të Durrësit dhe 48 km në verilindje të Tiranës. Lëkundja u ndje pjesërisht në këto dy rajone, si dhe qytetet përreth tyre. Gjithashtu bëhet e ditur se një tjetër lëkundje në orën 12:35 u regjistrua në shtetin Fqinj, Maqedoni, me magnitud 3.3 balë.